Fala agora para o Lorde, deixando um pouquinho de justiça. Acho que deve ser a volta, senão não tem como uma tocha que está a Lorde, uma tocha que está a Mohamed, que aí será. Para mim, se eu quis, eu vou pedir a certa altura, se eu tive um grupo de ti, que tenha um rico de fruto. Na filim, na filis, o pegambeira, aí será um efeito de correção, né, para nós, senão, një dit, Omeri, duke mos qenë musliman, thëtë bodh marë me këto që ka shtë e bukë Muhammedi. I thirë njëzë me lanë fejën e të parve, dikush po besën për familjes, dikush s'po besën, po përqarë familja, telashe, dhe ka momenti e më shirë këtë punë, më shirë këtë pesonë. Edhe e mërë shpotën për nga ditë në një një. Edhe një shumë në meri, edhe një slamë për ka i, i nga mesë në të afarë që edhe shëjtoni, me konë të kalu, njërë në autogës të ka qenu dhe shëjtoni. Ka qeni një trim, edhe i ma frikunit. O meri e mërë shpotën në njësët në Evropë, pejgamberi në njësë. Të shku rrugës, do historija është e gjokë, kusë me thërmanë, kusë një historijet, mirë po, Omeri radiallan mu, nisët të në Evropi, a me sa unë dërso, pët një të ditë bojë musliman. Edhe sot Omeri radiallan mu, është një rrugësë, me një dhëmë, me pejgamberi sa unë dhe buvekë. Nisë me vrapë për nga mjesën, po pas të është bërë për një mashave më të mdaj që e ka ndërru një nuk e të rrë. Një tjetër pavesimtar, i cilë e ka pasenë harin një një mëllit, strategi madhi luftësit, luftën e Uhudit, luftën e Uhudit, i ka vrapë 7 për shumë për nga mjesën të rrë. Shta vetë një sahabe i ka vërë përkari një mëllit. Kalojnë dhe tja vë mujtë. Edhe vjenë momenti kër pejgamberi sa onë, e nëzirë shpatën e vetë, e i këllëfit, edhe ja përkari një mëllitit. Edhe i thëtë, ti e shpatë për shpatën e të zotë. Kam i shtatë për i sahabëve, vishme një betim. E ka luftu pejgamberi sa me islamu në pashtë një qëtë. Po vjenë momenti kër pejgamberi sa onë, po thëtë shpotë për shpotë për zotit, që kam e ndimu zotit, këtë fejë me këtë njëmë. Kushe e njehë për historinë e shumë dhe pejgamberi ka e sonë sahabëve që nëse në kim shemë, e shë që jo pak për tyne, jo pak për tyne e kanë luftu islamën edhe rrugën e zëmët. E kanë luftu Allah dhe pejgamberin, jo pak për tyne. Por ma vonë kanë kalu dhe janë bërë sahabe që nëse në kemë, kemë shemë. Për këso që kanë surinë. Neve që po dikë njërën njërëzit, neve që po dikë me këshurë vetëm zetë, me po veç zetë e njërëzit, dhe dikosht që jo është në grupë të keqë. Nuk për mund të shtu asë njërëzit nuk i di. Do, a ki qaj i tje që njëzën brëndë, bëhet ma një sëtonë. Nuk i di e të kurë. Pse? Se Allah që në shonë në mësurën shëmës, ka fa, kur është betu atje në dini dhe në honë, në rada si është betu zotit, është betu u e nefësi u e me së uve, pasha njeri dhe ato që e ka kriju njeri. Fe elhebhe, fujurë, o takuarë. Edhe ja ka mësu njeri, njeri të ka mësu, të keqen e dhe të mirë. Dhe më thonë mërana njeri, nërë qdo njeri të është të keqen që dhe mirë. E jotja dhe jamja që ka është, që të orën e mirë njerit me eshtimu aktivizëm.
shkuat, duhet një aktivizum. Edhe shetë që dhe tjetë të një. E jo një parë që një. Jo një avullurës, ku kam veshme. E pëtëm një herë një vojtë të thamë, kush kam e një mu këtë rrugë? Rrugën e Zotit, kush kam e dimu? Thëtë kjo vojtë, ndoshtë ajë që kam ju po hajni, kam e ndimu të vërtit dhe thëtë, për moment, momentalisht, ajë bërë një është përpia të vërtit. Halës është të rrugë Zotit. Alkoholës më do një vepër tjetër, ndalume. Mirë po, më dronë si të ota dhe e shërë që ajo është, e ka edhe ato në pozitivë dhe i shkje të marë. Sigur që e po, edhe o dhe, me fali të mërlinë, shumë prej, prej sahonë. E ju tja dhe jetë, pra është më mënu që, më si të soma mirë, më si të soma për, më mënu bja më ofru matë mire, më kështë du formën matë mire, ndoshta Zoti e bën që tim fjala jote me bën se vetë ai më ndihmon. E jo në mëni hap. Mëni hap me rom vun. Kam pyet Imam Gazali ka thonë çka është dispozita. Dëgjoni me vëmendje. Çka është dispozita? E atij që nuk e fort namazin. Ai që sfor. Ku? E kanë neve na vetë. Me njerë në qezë marrë një, talim në mes njerë dhe pabesitore, namazë. Ajë që s'fonit qafirë, ajë që s'fonit gjenja. Në kështu dim dhe thonë. Kërë kam vetë imam Gazali, që ka për dispozita ati që s'fonit? E thonë dispozita është me marrë për dorës, poshën e ty me shku qafirë. Njerëzë që i shumë në vetë, a jo të mira, e jo në është me kështu, me marrë për dorën e pështu. Dërsa roli i blisit malkum, shetonit malkum është për që njerëzë në gjene e në asit të këtë. Se ka Allah e më dhe nga e tjetër. Për e nësonit, o e dhe i ne e më në gjithetë. Ja këmi ka të dy rrëm njerë. Edhe të mirën edhe të keqën. Dyja tjerë të mirën. Veç në varën të cedën këtë janit nga një asurit. Më dhe pejgamberi e sonë tradit, Çdo biri ademit, çdo njeri, është gjyna qatë, gabon, bën gjynonë. Po vazhdo në adinë, po dhe pigamirën së onë. Maj miri gjyna qatë, që shë edhe gjyna qatë dhe i mirë. Po dhe maj miri gjyna qatë, dhe dhe është gjyna qatë, ka të mirë të. Ka hajnë atë mirë. E në ta që të përdu. Jo është gjyna qërë që gjyna qërë që gjyna. Jo është do vetatore me të më ndërinë në zërë. Se vetë i amrezo me të ato që edhe dhe gjyna qërë ka, ka të mirë. Veqë e joni është që me zërë. E dhe zoti që kemi matë këndeshën, kemi matë mëshishën, kemi matë rëmbeshën, kemi matë lakë parësi. Edhe kemi turë, më dhire në turë, edhe në ato që ka mundur mja ofru tjere, me qëllim që dështë ta po që shumë në nëmë se vetë, që ata po përmisu, edhe mi u po hajnë, dështë në më shumë se sot, mu që. E kullu ka mri herë, dhe së të fillojnë.